E kam ngarku vetën, thot, me shumë gjunahe. Çfar të bëj? Fillimisht bëhu e sinqert me Allahun Gjeleshenhu dhe vendas ndryshimin e kësaj gjendje. Filla me një pendim të sinqert, troket në dyrë të Allahut me pendim. Mos hara të kesh mendim të mirë për Allahun, se Allahu thot Kur'an i drejtohet atyre të cilët kanë bërë mëkate të mëdha, kanë ngarku veten, mos e kaput në ymytin për Allahut. Pra, patjetër mendim të mirë për Zotin. Për ibadeteve më të mira që këshilloj edhe insistoj është fillimi i namazit dhe mos lënia e tij kur namazi edhe me lenë Allahut të forcon në veprat hajrit, në veprat tjera të hajrit, mi bon, por edhe është sebep për mës më u këthy në veprat e këqia që i ke bon. Nuk ka ngërkes që Allahu nuk e falë, nuk ka ngërkes që Allahu nuk e letan. Kërkohet sinceritet, kërkohet reflektim, kërkohet përvjeli e krahve, kërkohet pun, Allahu pasaj i krynë tjera të vetë. Allahu të rujtë të bekoftë.